Kryeministri Rama bën edhe një tjetër ndryshim në strukturën e qeverisë. Adea Pirdeni, deri tani zëvendës ministre e drejtësisë, do të mbajë portofolin e ministres së shtetit për administratën publike dhe antikorrupsionin. Kreu qeverisë ka shkruar në rrjetet sociale se në këtë fazë të rezhvillimit të vendit dhe në kushtet kur Shqipëria po punon për kapitujt e negociatave për antarësim me Bashkimin Evropian, pasi sapo ka hedhur me sukses hapin e parë të tyre, kërkohet një qasje e re ndaj administratës publike për të rritur krahas pagave konkurruese edhe cilësinë e burimeve tona njerëzore. Rama gjithashtu shton se është e udhës që politikat antikorrupsion të qeverisë të harmonizohen më mirë mes institucioneve të ekzekutivit me ekzigjencat e procesit sfidues të negociatave me Bashkimin Evropian për të gjitha institucionet e vendit, si edhe me vetë shoqërinë civile dhe sipërmarrjen. Kreu qeverisë njoftoi se për ta nxitur këtë qasje të re dhe adresuar sfidat e mësipërme, do t'i dërgoj Presidentit të Republikës propozimin për miratimin e një tjetri antar të kabinetit të ri qeveritar si Ministër i Shtetit për Administratën Publike dhe Antikorrupsionin. Këtë detyrë do t'a kryej zonja Adea Pirdeni, e cila ka kryer tre vitet e fundit rolin e zëvendës ministres së drejtësisë dhe ka spikatur me leadershipin dhe profesionalizmin e saj në rolin e zëvendës krye negociatores me Bashkimin Evropian, si edhe në mbulimin e kapitullit mallor të gjyqësorit dhe të drejtave themelore, mbyllet mesazhi i Ramës.